Dhe tani më jemi gati të kalojmë në fazën e ndërtimit të një sistemi absolutisht inovativ të prokurimit elektronik, një sistem unikal me inteligjencë artificiale, në ndërkohë që, siç e kam thënë dhe në raste të tjera, ekspertët tanë nuk kanë punuar në një ishull të izoluar, po kanë ndërvepruar me ekspertë qoftë të fushës prokurimit, qoftë të fushës inteligjencës artificiale në një sërë vendesh, të bëj të mundur që asnjë biznes të mos detyrohet më të mbledhë letra lart e poshtë për prokurime publike, asnjë nëpunës të mos ketë më në dorë të luajë me letrat e biznesit, por të gjitha të dhënat të mblidhen nga vetë Diella prej mbi 40 regjistrave publik që tani më janë të digjitalizuar. Diella do ta bëjë të gjithë këtë volum me algoritme inteligjente, shpejt, sakt dhe paanshmërisht, por e përsëris, i gjithë procesi do të jetë plotësisht i gjurmueshëm dhe për këdo që do të ketë pretendime, do të jetë plotësisht e mundur që të rikthehet në pikën e nisjes për të parë të gjithë procesin manualisht.